Ministri i Arsimit Enver Hoxhaj dhe ambasadori i Norvegjisë Sverre Johan Kfale vizituan nga afër fazat e zhvillimit të punimeve për dy objektet e shkollave profesionale në Skënderaj e Malishev, donacioni qeverisë norvegjeze dhe asaj të Kosovës. Jam i lumtur për zhvillimin e punimeve dhe besoj se në shtator të këtij viti këto dy objekte shkollore do të jenë të hapura për nxënës dhe mësimdhënës, tha ambasadori i Norvegjisë. Për ne ka shumë kuptim të ndërtojmë shkolla të reja në një shtet të ri me popullsi të re. Këto shkolla do të mundësojnë të rinjve të gjejnë vende pune. Reformat në fushën e edukimit janë thelbësore dhe shkollat e mesme profesionale do të mundësojnë të lidhin rinin me tregun e punës. Ato janë faktor kyç për zhvillimin ekonomik të vendit, tha ministri i Arsimit Enver Hoxhaj. Këto shkolla nuk mund krahasohen me asnjë shkollë tjetër në Ballkan. Qofë për nga misioni tyre, qofë për nga funksioni tyre, qofë për nga përgatitja profesionale, jam shumë i sigur që këto dy shkolla dhe t'jenë pjesë e identitetit të ri modern të Malishevës dhe të Skënderaj, dhe dhe t'jenë pjesë e një identiteti për cilin, i cili do t'i fëton, mobilizon gjithë qytetarë të Kosovës në zhvillim ekonomik dhe në modernizim të shoqërisë. Shkollat profesionale do të ndrojnë perceptimin e qytetarëve për arsimim profesional, me që vendyn, si pas ministrit Hoxhaj, ka nevoj për fuqi punëtore të kualifikuar të profileve të ndryshme si pas nevojave të tregut.